Fushata elektorale drejt 11 majit vijoi me një tjetër ndalesë për kandidatin e Partisë Socialiste Vullnet Sinaj në fshatin Risili. Banorët e mirëpritën kandidatin me ngrohtësi dhe besim, duke e vlerësuar si një njeri që komunikon thjesht me popullin dhe e njeh realisht problemet e tyre. Gjatë bashkëbisedimit të sinqert, ndër të tjera, u shtrua dhe çështja e pensioneve. Banorët kërkuan më shumë vëmendje për të moshuarit, ndërsa Sinaj i siguroi se në mandatin e 4 të Partisë Socialiste nuk do të ketë pensione në 200.000 lekë. Sinaj shtoi gjithashtu se duhet menduar mirë për votën, pasi deputeti nuk është thjesht një emër, por një përfaqësues që duhet jetë krah popullit. Gjithashtu, Sinaj premtoi se rrugët e Risilis dhe Llakatundit do të shtrohen, duke i dhënë fund një problemi të përhershëm për komunitetin. Tu bet fjalë për Risilin. Bet fjalë për Risilin, nëse doni Risilis t'i vini një zot, një deputet që në zonën e tia, numrin e telefonit e ka gjithë zona, gjithë Labëria, gjithë Selenica deri në Kuç, dhe unë i përgjigjem çdo njeri në telefon. Për halle, për shqetësime, për të këqija, për sëmundje, për çdo gjë. Kur unë nuk isha deputeti i kësaj zone, më kam hapur një zyrë aty në Vlorë te Konadin K2, kam një zyrë që kur isha kandidova në 2017 e mbajta zyrën 8 vjet hapur. Kam edhe disa juristë atje që i paguaj me lekët e mia, me rrogën e deputetit nuk e marr, ja u jap atyre. Në Bunavi para një 2-3 vjetësh më erdhi një nga ata Bunavis, më thot deputet, thot kemi një problem atje në Bunavi, thot kur përcjellim të vdekurit i çojmë me zetor sepse kemi një rrugë që nuk kalojnë makinat e vogla. Unë nga që nuk e kam marr rrogën time të deputetit asnjëherë, po ja kam dhënë në raste të tilla, për shembull, ka pas nevojë një njeri apo një fshat që kishte nevojë për një cop rrugë me beton, të mos iknin të vdekurit me zetor, po të iknin me makinë normale. Ja u dhash rrogën time atyre të Bunavisë dhe shtruan atë rrugën, edhe ata tani nuk ma kanë harruar atë nderin që u kanë bërë atëherë, kur isha deputet. Dhe fakti që më ndihmojnë dhe më mbështesin ajo zonë është sepse u kam qëndruar korrekt. Dhe sa herë kanë pasur halle dhe shqetësime e probleme, u jam gjendur në zonë, është shprehur një dashamirësi e përgjithshme nga ajo zonë atje për mua si deputet. Kryeministri e ka vlerësuar punën time, ka folur në Kongres të Partisë, ka thënë që është deputeti që për 8 vjet nuk më kërkoi asnjë nder për veten e tij, po më kërkoi gjithmonë për punën, për njerëzit, për banorët. Edi Rama, Partia Socialiste, e cila do vendos të fusi Shqipërinë në Bashkimin Evropian, që na ka bërë lungomare, aeroport, tunel, rrugën e Lumit Vlorës, që do bëjë rrugën e Risilisë edhe të Llakatundit. Duhet votuar numri 5, pastaj një listë me 12 deputet në listë hap. Janë shumë të mirë të 12, unë e quaj veten pjesë të një ekipi, të një skuadre të Partisë Socialiste. Bashkë me ata jemi shok, luftojmë së bashku që Partia Socialiste të marrë mandatin e 4. Në rast se Risilia ka nevojë për një mik, për një shok, për një njeri që ju gjendet në halle, në të mira dhe të këqija. Për një njeri që ju hap telefonin kur kanë halle dhe probleme, për një njeri që vin këtu në Risili dhe mbas zgjedhjeve, mbas votime, për të parë hallet ku i keni problemet tuaja, ja ku më keni, mund të më zgjidhni mua siç mund të zgjidhni çdo njeri nga ata të tjerë. Preferoj që votën ta marr drejt për drejt nga populli, që nesër unë t'ja kem borxh popullit.